konkurencë janë disa grupe dhe ansamble e shoqëri kulturo-artistike. Vlerësimin e tyre për trinet do ta bëj juria jonë profesioniste në këtë përbërje. Zoti Dilaver Kryeziu, profesori koreografis, Iduar Trukiti, lutem. Profesor Sami Piraj, kompozitor, zoti Sen Dida, rapsod i njohur, dhe Shaqir Hasi, profesori muzikës dhe njohës i mirë i fushës së kulturës, Iduar Trukiti për jurin ton, e cila do të ketë punë gjatë trinetve. Tani vazhdojmë me ansamblet që janë në gardë, do të vi i pari Pjetër Bogdani nga Hasi me këtë program. Një melodi baritore, luajnë Imerli Koka, Zog Sheta dhe grupi fëmijëve të Qendrës së Kulturës Has. Kënga Kanë Shkru Shekuj të Ngurtë të Trollit, do ta këndoj grupi burrave, e kërcimi i burrave do të jetë më i veçantë, do të luajnë Selim Ballimi, Abdullah Mazregu dhe Luan Sadria. Këngë Gurbeti do të këndojnë Përparim Brati dhe Hamid Kastrati. Një kërcimi plakës dhe nusës do të luajnë Shkurte Dauti dhe Odeta Geci. Këngë Përshëndece do të këndoj Ganimete Dibra dhe një vale Përshëndece do të luaj grupi i të rinjeve. Kjo ansambël ka shumë të rinjë të vegjër, pra ndaj duat i presim e një duar të rukitje.
Yeah!
Aye.